Drejtoria Arsimore Rajonale në Gjirokastër së bashku me Save the Children organizuan në Gjirokastër konferencën kombëtare, një shkollë cilësore dhe e hapur për gjithë, ku janë trajtuar praktikat më të mira të përfshirjes së fëmijëve rom dhe egjiptian në procesin e gjatë të dijes. Prefektja Mimoza Çomo vlerësoi në fjalën e saj rëndësinë e arsimimit për çdo fëmijë. Duke u nisur nga fakti i vetë politikave shqiptare në lidhje me arsimin, nga vetë politikat që Ministria e Arsimit dhe orientimet që jep në drejtorinë arsimore, i mundëson të gjithve fëmijëve të gjitha ngjyrave, komunitetit rom, egjiptian, për të integruar në jetën e përditshme. Unë do të theksoja dhe do të ngulja këmbë pjesën integrale të jetës së tyre, që dhe ata të jenë pjesë e përditshme në të gjitha problematikat, në të gjitha përqasjet që ne kemi në komunitet. Komuniteti rom dhe egjiptian renditen si shtresa të diskriminuara dhe pjesa më e madhe analfabet, madje një pjesë e madhe tyre nuk rezultojnë as regjistruar në regjistrat e gjendjeve civile. Për këtë shkak ndihma sociale për ta bëhet edhe më vështirë. Pa haruar këtu dhe çështjen e strehimit, një problem shqetësues për këto komunitete. Të gjithë së bashku e dimë që arsimi është në ADN e Gjirokastrës dhe integrimi dhe i komunitetit rom dhe i komunitetit egjiptian në këtë ADN është një nga investimet më të rëndësishme që ne bëjmë për shoqërinë shqiptare për emancipimin e saj. Bashkia Gjirokastre përshëndet të konferencë dhe është nderuar që është pjesë aktive e jep kontributin e saj në përmirësimin e arsimit cilësor të fëmijëve rom dhe egjiptian. Kur një shoqëri kujdeset njësoj për arsimin në gjithë nxënësve dhe veçanërisht shikon me prioritet më të dobët e të pambrojturit, kjo është shumë e sigurt që ajo po shkon drejt emancipimit dhe prosperitetit. Edhe shoqëria shqiptare nuk mund të zhvillohet e fragmentarizuar. Me këtë motiv konceptuar dhe praktik veprues dhe Bashkia Gjirokastër ka investuar në zonën që kryesisht banohet prej komunitetit rom dhe egjiptian. Ne besojmë se infrastruktura komunitare, integrimi urban dhe socializimi i këtij komuniteti në pjesën tjetër janë me impakt të drejtë për drejtë dhe parakushte për një zhvillim cilësor të arsimimit. Atëherë ne si qeveri nxënësisht së bashku me mësuesin e koordinatorit dhe mësuesin e darë, me mbështetjen e këtij projekti, filluam një fushatë sensibilizuese kryesisht për përfshirjen e këtyre fëmijëve. Brenda saj shkruhet: më pëlqen të jem vetvetja. Dua të paraqitem siç jam dhe jo sipas etiketës që bën shoqëria. Kam karakter të fortë, kam respekt për veten. Shoqëria më ka pranuar mua për atë që jam. Unë jam këtu, pranohemi siç jam. Pra, me një fjalë, fëmijët filluan të respektojnë identitetin e tyre dhe gjenë zgjidhje për problemet e paraqitimeve dhe diskriminimeve. Përmirësimi të drejtave të njerëzit për një nga komunitetet më në nevojë dhe më të marginalizuara në Shqipëri, romët dhe egjiptianët, puna me komunitetet e minorancës për edukimin e pjesës tjetër të popullatës, e ndryshimin e perceptimit të tyre rreth minoriteteve në disavantazh, duke krijuar kështu një shoqëri gjithëpërfshirëse, kanë qenë gjithmonë pjesë e projekteve të OIQ-ve që operojnë në vend, edhe pse situata është pothuajse e njëjtë.